një ditë pas sherrit në lokalin e natës Orange në Sarand, ku mbeti plagosur pronari dhe një turist, është ndaluar një person që ka tentuar t'i vërë flakën lokalit me benzinë. Policia bëri të ditur se në pranga ka rënë 32 vjeçari, Luan Obzova, me origjinë nga Tepelena. Ai është kapur nga patrulla policisë pranë Orange Lounge Club, ndërsa me vete mbante shishen me benzinë. Arrestimi për tentativë zjarrvënje vjen pak orë pas arrestimit të autorit kryesor të plagosjes së biznesmenit. Ngjarja rënd ndodhi në orët e para të së dielës, rreth orës 03:30 minuta, në ambientet e jashme të njërit prej lokaleve më të frekuentuara në Sarand, Orange Club. Në pranga ka rënë autori kryesor i krimit, 33 vjeçari Redjan Hadëri, ndërsa në kërkim vazhdojnë të jenë dy persona të tjerë të përfshirë në konflikt, vëllezrit Andrea dhe Visi Çaushi. Burime nga policia e Sarandës bën të ditur për raport të vës se Hadëri ka pranuar autorsinë e krimit. Hadëri dhe vëllezërit janë konfliktuar fillimisht me bodyguardët dhe më pas 33 vjeçari nga Tepelena ka marrë automatikun duke qelluar me 20 plumba ndaj personave që ndodheshin para lokalit. Biznesmeni Spiro Iladi mori plumba në bark dhe ju nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale në spitalin e traumës, ndërsa i plagosur aksidentalisht mbeti turisti Marin Jano jashtë rrezikut për jetën. 33 vjeçari nga Tepelena Redjan Hadëri, gjatë marrjes në pyetje nga oficerët e policisë gjyqësore, ka thënë se përplasja erdhi pas një konflikti të çastit. Ai është një emër i njohur për drejtësinë shqiptare, i akuzuar në vitin 2013 për tentativë vrasje.